si u përgatit Islami për të marrë energji të rregullt shoqërore. Bukuria e kësaj feje qëndron në sistemin e saj të brendshëm për të na shpjerë në një jetë më produktive, duke na ndihmuar të marrim më tepër energji shoqërore. Ja si Islami e bën këtë. 1. Vizita të rregullta në xhami. Nëse falesh 5 herë në ditë në një xhami ose mesxhid, të paktën 5 herë në ditë do të marrësh energji shoqërore. Kjo ju ndihmon të mbani lidhjet së bashku. Gjithashtu, do të takosh njerëz me të cilët bisedon para ose pas namazit, të cilët mund t'ju japin ide të reja dhe të stimulojnë energjinë tënde. Të qeni të afër një xhamie është burim i madh i energjisë shoqërore. Më kujtohet kur u shpërngula në Angli për shkollim më të lartë. Një këshilltar i imi më dha këtë këshill. Biri im, gjeje një xhami. Nëse e gjen, atëherë mos u ndaj prej saj dhe do të jesh mirë. Nëse nuk e gjen, mund të devijosh? I mora këto fjalë me mjaft seriozitet dhe u kënaqa kur gjeta një dhomë faljeje shumë afër universitetit tim. Shkuarja ime në atë vend dhe njerëzit me të cilët takohesha aty kanë pasur ndikim të madh në jetën time, në universitetet dhe në jetë në përgjithësi. 2. Inkurajimi për të qenë i mirë me fqinjet. I dërguar i Allahut alejselam na ka inkurajuar jo vetëm të mos i dëmtojmë fqinjet, mirë po gjithashtu të jemi të mirë ndaj tyre. Ebu Dherri, Zoti qoftë i kënaqur me të, transmeton se i dërguar i Allahut alejselam i ka thënë: O Ebu Dherr, kur të përgatitësh sup, shtoj ujë dhe jepi atë si dhurat fqinjit tënd. Muslimi. Trajtimi i mirë i fqinjit është i inkurajuar pa marrë parasysh kush është fqinji yt dhe në çka beson ai. Transmeton Abdullah ibn Amr ibn Asi. Abdullah ibn Amri e theri një dele dhe tha: A i ke dhënë një dhurat prej saj fqinjit tim qifut, sepse e kam dëgjuar të dërguarin e Allahut a.s. duke thënë: Gjibrili vazhdojt më këshillon të për fqinjin a i shumë sa që mendova se do të bënte atë trashgim të artimin. Ebu Davudi. 3. Inkurajimi për t'i pranuar ftesat, për të vizituar të sëmurët, për të marrë pjesë në varrim. Islami na inkurajon të marrim pjesë në organizime shoqërore. Ebu Hurejra, Zoti qoftë i kënaqur me të, transmeton se i dërguari Allahut alejselam ka thënë: Obligimet e muslimanit ndaj muslimanit janë 6. E pyetën: Cilat janë ato, i dërguari Allahut? Tha: Kur e takon vëllan, e përshëndet me selam, nëse të bën thirrje atëherë përgjigju, nëse kërkon ta këshillosh atëherë këshilloje. Kur vëllai të shtin dhe thot: Falënderimi i takon Allahut, ti thuaj: Allahut më shiroft. Nëse e ka plonë sëmundja, ti vizitoje atë dhe nëse vdes, përcjellë xhenazën e tij. Muslimi. Të inkurajuarit e edukatës shoqërore dhe shmangja e sjelljes së keqe. Siç e dim, shoqërimi me njerëz sjell me vete hisën e elementeve negative, duke përfshirë keqkuptimin, mosbesimin dhe grindjet. Për këtë arsye Islami ka qenë shumë strikt ndaj çdo gjëje që shkakton fërkime midis njerëzve. Nëse ke mundësi ta kontrollosh veten nga elementet e këqija të përmendura më lart, do të kesh një ndërveprim shoqëror shumë më të rehatshëm dhe më të relaksuar, i cili është i lirë nga shqetësimet shoqërore dhe streset e të qenit me të tjerët. Ndërsa i dërguari Allahut ka thënë: Kini kujdes, ruajuni dyshimeve, sepse dyshimet janë gënjeshtrat më të mëdha. Mos spiononi, mos garoni me xhelozi, mos krijoni urrëtie mes njëri tjetrit. Mos i ktheni shpinën njëri tjetrit. Bëhuni rob të Allahut, vëllezër. Ky qëndrim do t'ju inkurajojë të ushqeheni nga burimet e energjisë shoqërore. 5. Inkurajimi për të ngrënë me njerëz. Siç e përmendëm më herët, i dërguari i Allahut Muhamedi alejselam ka thënë: Hani së bashku, sepse bereqeti është në xhemat, bashkësi. Në një hadith tjetër, ushqimi i një personi mjafton dy personave, dhe ushqimi i dy personave i mjafton katër personave. Buhariu. Të jetuarit në qytet,
larg nga fshatrat dhe qytezat fqinje, ka bërë që ne të humbim kontaktet me fqinjet dhe konceptin e të jetuarit si komunitet. Çdo njeri po kujdeset për vete dhe për familje. Mysafirët janë bërë bezdi ose barë për shumë prej nesh në vënd që t'jenë bereqet. Kjo është në kundërshtim me traditat dhe mësimet islame. Është e njohur se pejgamberi alayhis salam nuk ka ngrënë paftuar një person tjetër për të ngrënë së bashku. Ndërsa i dërguar i Allahut alayhis salam hante me njerëz më të varfër, të cilët e ftonin në shujtat e tyre pa marrë parasysh sa i thjesht ishte ushqimi. 6. Inkurajimi për t'i forcuar lidhjet farefisnore. Me prishjen e strukturës së familjes së madhe, tradicionale, dhe me emigrimin e muslimanve në qytete dhe shtete të tjera, kemi humbur kontaktin me të afërmit tan. Në të shumtën e rasteve kemi shkëputur lidhjet me ta. Sa shumë njerëz ka që nuk i njohin mirë axhallarët dhe hallat e tyre, e lëre më familjen e axhallarëve dhe të hallave të tyre. Madje ka prej tyre që as gjyshërit nuk i njohin mirë. Atëherë shtrohet pyetja, sa mirë i njihni ata që janë jashtë rrethit të familjes së ngushtë? Hadithi vijues thekson më tej rëndësinë e mbajtjes së lidhjeve farefisnore dhe efektet e saj në jetë dhe furnizim. I dërguar i Allahut alayhis salam ka thënë: "Lidhja farefisnore është një marrëdhënie njerëzore, e lidhur ngushtë, e cila vjen nga Allahu i Gjithëmshirshëm." Ajo thotë: "O Zoti im, mua më është bërë zullum, unë jam ndërprer." Allahu i lartësuar i përgjigjet: "A do të jesh i kënaqur nëse unë e shkëputi lidhjen me atë që të ka shkëputur dhe të kujdesem për atë që kujdeset për ty?" Buhariu. Në një hadith tjetër i dërguar i Allahut alayhis salam thotë: "Kush dëshiron t'i shtohet risku, furnizimi dhe t'i zgjatet jeta, leti mbaj lidhjet farefisnore." Në fund, një nga arsyet kryesore që njerëzit kanë lidhje të dobta farefisnore është për shkak të politikave të familjes. I dërguar i Allahut alayhis salam na ka dhënë një formulë që na tregon si të veprojmë të afërmit në raste të tilla. Ai që i mban lidhjet farefisnore vetëm për shkak se ata kalojnë mirë me të, nuk ka realizuar një mbajtje të mirëfill të lidhjeve farefisnore. Ai që vërtet i mban këto lidhje është ai i cili i mban ato edhe nëse ata i shkëpusin. Buhariu.